qendra e migrant kam pritur të marin ushqim, roba dhe të kem për kujdesje shëndetësore në kampin e refugjatve Gjevgjelia në Macedoni, që gjendet në afërsi të kufirit grek. Punonjësit e kryqit të kuq dhe të agjencisë së kombeve të bashkuara i kanë shpërndar ndihmat të martën. Zyrtarët thonë se nga 1.000 deri në 2.000 njerëz ndalen në këtë qendër çdo ditë para se të vazhdojnë udhtimin e tyre drejt vendeve perëndimore. Shumica nga njerëzit në këtë rrugë tranzitore janë sirianë që synojnë të arrijnë në Gjermani për të kërkuar azil.